Kështu që është ka kërkuar dhe Sali Berisha, zoti Ali Beaj, të bashkohemi dhe le të jetë kjo protest një formë për bashkimin e demokratëve, një vend ku të gjithë demokratët të bashkohen. Tok fjalë siç un përdor është ndryshe. Bashkim ndaj vlerave politike, pro perëndimit dhe jo duke anatemuar perëndimin. Në mbështetje të spakut dhe jo duke shar spakun. Kundër praktikave të administrimit partiak dhe politik tani, kur ulesh të kryet të partisë politike e përdor për hallin tënd, nuk e dhimbësuri për ata që të kanë mbështetur në 34 vite, i lënë mes rrugës, thjesht dhe vetëm për të mbrojtur menderen dhe hallet e tua personale. E pra, ky është bashkim të vlerash, bashkime mekanike, bashkime që të shpëtojmë nga gjëmat e së shkuarës dhe të zvarritemi për të ardhmen, jo, këtë jo. Duhet dignitet e integritet në politik. Nuk do duhet të jesh thjesht dhe vetëm individ që për shkak të një karrige të deputetit të shndrohesh në një zvarranik politik, unë këtë nuk e bëj dhe s'kam për të bërë kurrë. Ajo se çfarë thot Sali Berisha është fare e qartë. Mblidhuni gjithë të shpëtoj hallin e vet. Në dëm të demokratëve, në dëm të shqiptarëve, në pazar me Edi Ramën. Të qartë fare se kanë hall të përbashkët. Nuk duhet të dim për shqiptarët, kanë frikë nga shqiptarët, ndaj nuk hapen listat. Kam frikë nga drejtësia, me këta nuk më lidh asgjë. Edhe një pyetje të fundit, po patët mundësi, është pak e zauruar, por gjithsesi unë doja edhe një opinion tuaj, zoti Ali Beaj. Sali Berisha, pra, kërkon këtë protest, punon, vepron në dëm të shtë demokratve. Apo jo? Ishte kjo sinteza e saj çfarë ju thatë. Por a ka sot Sali Berisha shumicën e demokratve? A e duan Sali Berishën demokratët? Nuk e di. Rezultatet tregojnë, të pak në rezultatet e vitit të kaluar, tregojnë që konkuroi dhe doli një rezultat dështim total, apo jo, as 5 apo 6 bashki nga ato të nivelit më të dobët. Dhe sigurisht një qenie politike që nuk që do të ishte sipas atyre vlerave që unë dua, do të kishte dhëndorëqe, do ishte larguar nga politika, do të kishte lejuar demokratizim të atij formacioni, do të kishte lejuar që një elit tjetër të vinte, do duhet kishte mbështetur atë se çfarë shqiptarët duan, pra një ofertë e vjetër politike nuk mund të vazhdojë dhe të zvarritet ende. Ndaj janë këto të dhëna që tregojnë masën se sa e duan apo e përqafojnë. Më duket që jo. Dhe mbi të gjitha, e vjetra që vazhdon të bashkëpunoj me njëra tjetrën, me Ramën, bëhet penges dhe ka krijuar kalcifikim të sistemit politik, duke u bërë penges për daljen e lëvizjeve, flukseve, energjive të reja, publike, opozitare, që duhet të rrëzoj të vjetrën. Kështu që ky është opinioni që kam.